Universiteti i Shkodrës Luiç Gurakuqi në bashkëpunim me Universitetin e Messinas, Florence dhe Napolit në Itali organizuan konferencën shkencore Procesi i harmonizimit të legjislacionit shqiptar me anë të BE-s dhe përvojat e vendeve të tjera, probleme teorike dhe praktike. Kjo konferencë vjen në një moment të rëndësishëm për Shqipërinë pas hapjes së negociatave me BE-n, tha rektori Tonin Gjuraj, i cili shtroi edhe një pyetje. Mendoj se mbajtja kësaj konference vjen në momentin e duhur, pasi Shqipëria tashmë ka hapur realisht negociata dhe ka nisur diskutimin e kapitujve për proceset integruese. Integrimi në Evropë për të i debatit politik mbetet qëllimi ynë mallor. Ne mund t'ja dalim, pra të parafrojmë legjislacionin tonë me atë të BE-s formalisht, pra të shkruar në letër, por a do të përkthehet kjo në europianizim të shoqërisë shqiptare, në mirëqeverisje, stabilitet, respektim të dinjitetit njerëzor dhe përmirësim të jetës së qytetarëve shqiptarë. Kumtesat apo tezat që do të mbahen apo hidhen sot në këtë konferencë, ndoshta do të mund të japin përgjigje këtyre preokupacioneve. Sukses të punimit kësaj konference, faleminderit. Dekanja e Fakultetit të Drejtësisë në Shkodër që organizoi këtë konferencë, Irma Barako, tha se dy janë fushat kryesore ku do përqendrohet Universiteti i Shkodrës pas hapjes së negociatave me BE-n, reforma në drejtësi dhe integrimi evropian. Shqipëria përballet me njësër sfidash, edhe në fushën e përrafrimit të legjislacionit të brendshëm me atë evropian. Prandaj konferenca synon të shërbejë si një forum ku studiuesit e të drejtës të kenë mundësinë të shkëmbejnë opinionet lidhur me problematikat të ndryshme ligjore që shoqërojnë procesin e përrafrimit të legjislacionit kombëtar me legjislacionin e Bashkimit Evropian. Vizioni i Universitetit të Shkodrës është të fokusojë kërkimin shkencor në zgjidhje dhe në shërbim të zhvillimeve sociale dhe ekonomike të komunitetit dhe shoqërisë shqiptare. Përmes strategjisë së kërkimit shkencor, Universiteti i Shkodrës ka përcaktuar qartë dy fusha prioritare në fushën e drejtësisë, të cilat janë reforma në drejtësi dhe integrimi evropian. Fabrizio Tigano nga Universiteti Messina në Itali u shpreh se vështirësitë që i lindin Shqipërisë në rrugën drejt BE-s janë një problem i vërtet, por që mund të zgjidhen nëse bashkëndahen principet dhe vlerat e përbashkëta që Europa ka. Vështirësi që i lindin Shqipërisë realisht vlen, por problemi i vërtet që të respektosh të tilla rregulla është e vështirë për të gjithë. Jo të gjitha vendet e BE janë në të njëjtën linjë, është fiziologjike, se si institucionet janë të lidhura me historinë, gjenerata e re mund të jenë një shtysë decisive. Në kohët e krizave që prekin vendet të tilla si Shqipëria, rrezikojnë të kenë shenja që lidhen me progresitetin e asaj që Shqipëria do të arrijë në BE. Tema e principeve pse vlen të përmendet, sepse dimensioni më i thellë në BE është dimensioni social. Duhet të studiojmë dhe bashkëndajmë vlerat që janë themelore, sepse nëse heqim dorë nga këto, BE humb esencën e vet. Tregu i parë në dimensionin social do të thotë liri. Ne kemi dëshirë që të jemi të lirë, por për të qenë të lirë, duhet që të bashkëndajmë principet dhe vlerat tona të përbashkëta që janë thelbësore për bashkimin evropian. Konferenca shkencore vjoj me kumtime nga profesor, emra të rëndësishëm të së drejtës brenda vendit, por edhe ekspertët e ardhur nga Italia të cilët bashkëndan pikpamjet dhe eksperiencën e tyre në rrugën e integrimit drejt BE-s të Shqipërisë.